E që a gjeti më? Duar, banot Bogdo në skenë, ndërko një duar përkitje për Julin. Juli dhe Albano është fundjavë me shi. Jeni në shtëpi dhe nuk dini si të zbaviteni. Jemi në shtëpi dhe zdim si të zbavitem. Po zbavitem. Si mund zbavitesh tu, mor Albano? Po nga i çfarë bere qaves? Emi. Juhu. Qa të bojmë o plak, se nuk shtyë të Skemi nga këta të talë shqipqik me nderen, po skemi, jemi vetëm. E të mershme, skemi asi një gjekshu. Po të kishim në nga këta stropjo, të talën, që ka vinim loj, po skemi. Të talën? Po të talim, që mos të talim. A shojnë futbol femrash? He? A shojnë futbol femrash? Ikme atë futbolin e femrave, aman. Që? Futbol i shpifur, bëj gol se qim bluzën të festojnë. A i fusim në i tavu? Ka qenë një lojtar i Romës, Vucinic, ishte bluzën e brekët. A ishtë futbolist? A ishtë. E, a lujmë në i tavu, Murlan, Peskaq, yç, byç, tyç, myç. Nga këto? Qanë to, tyç, byç, byç, lojra që lunin në Shkodrë? Po jo, lërë... Byç, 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 qështë këtë tyç, myç, byç me shokët? Jo, byç... Jo, pa e dhe lozim kalat i branë që aty. Po që të lujmë, bëj gjë, do bëjmë bursë? Po, ullo, burjo, do mendojmë në një gjë. Të kishim në një nga tata, sa është të taldin, po s'kemi. Si s'kemi? S'kemi pra? Në i tip nga këta, retardit, këshu nga këta. Qa është retardit? Retardit, më burë, është angli, është këshu. Qa është retardit? Zog pule me qullë, që t'je shërbejnë në restorant. Po që a talë është talë trapin? Po, po talë trapin, se tani u të regove retardit. Retardit, do me thënë, i mangët. Dhe li mangë. Mje mo burë, mje... Mje mira pidollë se mbure kokën, mje mira pidollë se mbure kokën. O plak, ishte këtu dhe bërë një veprim veçu. Largohu kush do qofsh! Largohu! E di morë se më luajt e mëndës, mu e di, se të da japë. Po ma është që më dhëm Kafka. Hej, zoti modë më urdo. Teke, teke o dopjo. Rapidolëse. O plak, e. Se ma dhe bosh më. A mere me Visianin, thrasim Visianin dhe mund talës. Bravo, a ishte shëmulli perfekt me cili mund talës. Talëmi me Visianin e sistemojmë vision. Lesë në gjeretatë i gjuna. Në gjeretatë, po leti, ma se regulloj, ma japim 2000 lek në fund, qke? Mi jam i nëre, dëgjoj, di që të bëjmë. Do bëjmë që sikur jam unë i mërzitur, edhe po më silni do të në humore, kemi Albano rëndë, thua. E gjete, po sikur ti jam unë i mërzitur, apo varilesh nësë skanës. Po ti e Bobi Shkodrës, ti aktori mimi në planet. O Visian! Visian, Albano dhe Juli janë shokët e tu më të mirë. Se për isha tu i këbar një plek. E, maja, maja dhe një dyorë. Qa ka kjo më? Êshtë së shmirë sot, plek. Se? Nuk është shmirë sot. Qa ka më? Nuk është shmirë sot. E, mora vesh që së shmirë, qa ka për të pysë për. A më shpirë të? Kishte temperaturë, plek. Asë rapidosëja nuk i boni gjo se e ka temperaturën 27. Qa t'i bëjmë t'a sjedhim në morë? Se di plako. Po Albano. Po Albano, le për ushim. Unë desha mi fut një supost, po se mbaj dot. Po së është ideje keqe plako, po... Jo, jo, harroj, harroj. Duhet mi eqë pantolonat. Po he. Quna? Hama Albano, hama shpirdo, si e? Unë jam i rënuar psikologikisht u botallë një trapinë. Jo më se... Bravo, Visian, bravo, Visian, bravo. Po jo më për kohat... Blef të zotin një soj si që ma bënë mua. Po të ludëm jo më... E, o Visian, hajdi qitu, hajdi qitu, o Visian. Qa ka, unë si bënë atë jo më plakë për... Knoj në i kongë, se ti e di që kjo ka qef kongët. Knoj kongë. Qar kongë? Një qa dushti më... Ti knoj nga ato të mijat. Knoj nga ato, ato tujat je, e di vdes pra ato tujat. Po cilën, këtë të rena, po të kastrozizot? Këtë kastrozizot, se ke njishate. Po ku ta kapë në frena në filim? Kapë nga poshë, po kapë ku dushën. Dhe përush, po fluturojmë si kastrozizot. Jo, Visian, të luta, ma bëm me lëvizje, Visian, Visian, me lëvizje. Me lëvizje, me lëvizje, ble. E do me mizan s'ken. Po fluturojmë si kastrozizot, me ne nuk këtë që analizot. Shëtizim bëdën pa marvizë. Mjafton. Po qenë? Dijem që kësi më mirë. Shë më mirë, plakat, bëj edhe strofat. Po, bëj edhe strofën.
E flasim pak për fantazi, e përzi me filozofi, muzika, i fo për shartizi, duhe në gjyre për me përzi, a jesë si djali. Dhe lutem, po fole dhe një fjallë do vdes, më vajtë tensioni 64. Dhe lutem, kaq. Po vetëm themo shpirtu. Po ashtë e ka pjesa analizo, krizo, vizo, gjizo, që shoto. Do tjera di geni port kotu, po. Për mirë, s'ke faj, s'ka faj, bur, s'ka faj. Po për mirë nisa mërë plak, nuk po sem që ka faj, mërë, po. O, Visjan, hadi që këtu. Po si ta bojë, mërë plak, se... O, Visjan, pane. A ke në repertor një poezi erotike nga këto? Ti e interpretor se marone, këtës. Jepi. Po, ja, kam një... Pane, ta shito që të sosh. Të shpersojmë të zoti. Po. Ta the... Ja, ta the mund. Hajdi shala... Ja, të ludem zemë shumë kejtë. Po më zemërat një më vlajot. Të takova me malë. Të pash një puqër në balë. Sa o këzova me ropë shpije, ishte puqër dashurie. O, Visjan, o, Visjan. Ma fort më burë. Ma fort më, më me bepatho së burë. E, që që... Po flak, që ka shumë keqë. Po i bërë është skandal keqë, më burë. Shiko, e, atë momentin e pushës, mas ma arrobë momentin e pushës. A ty ngrijet, pash i pushër në barë. Shpet, po flak. Të takova me malë, të pash i pushër në barë. Ej, pushër, po pushër. Pushëra është, ej, një gjo, pushëra, pra ne, pëse ka vënë, që është pushëra? Që është pushëra aty? Gjo me qenë. Po jo, mos është një gjo me qenë, është autori, mo, je ti. Autori është mbushur me qenë dhe të shpërthej si një puqër! E kupto dhe jo bëja? Puqër, vëj! Puqër, mosi! Së shmirë kë mërë plakë! Shpërthej të pushra, po, me të që rëshket qurja, ftau, tokë, fap, del, loti, shpërthej në sklepi, ande i këtej, i desë. O plakë, këto qyrët, qurët dhe lotët, se dia i arri do të qakë. Albano, do t'a bëj tani, do t'a bëj... Bëj... Në më jepi shpet, bo! Të njës të puqra! Po! Po më le t'a bëj! Jepi! Do t'a kova i dit me mal! Të pash një puqër në bal! Po, me rop... Po, më jepi, qoj e dhe një puqër! Po, me rop shpije! Ishte puqër dashnije! Kujdes, dere të shë, dere se që të sot vetë. Të takova me mal, të pash një puqër në bal, më rop... A shpirdo, e më mirë. Rapidolse. Zëvëncon Visjanin. Okej. Po fole dhe një fjallë do të qëlloj me shapkë. Do të dërgoj në Mars me programin SpaceX, janë këto që të qojnë që marri që sonda gjera këshu. Po plak, në Mars nuk leviz do të se kam i dasëm, kam dasëm e blajtë. Edhe do jem gjithë kohës tu. Pril devizi. Ajo retardit, që ta shpa. Po është tepër retardit. Pull me jufka. Mos e merë për keqë. Hajde pak. Shpirti blajtë. Do të bëjnë e gjithë tjetër. Gjë ullin pak halit më shumë. Si do ja bëjmë se e kemi keqë di Albano. Shiko. Ashtë keqë. Jo keqë. A i zbohet ma plek? Bohet, po ti japësh... Po ti japësh që ti qikë shumë. A do të apërvoj edhe jërë po i zitë? Po një tjetër. Një tjetër. Hej, ti vajzë, dali minutë. Mos kujto si jam hajdut. Jam pirat me edukat. Ledzoj libra ditë në atë. Sa gjynë? Ditë në atë për ty me ndoj. Ta them të rëqë mujë, të dashuroj. A se bëjmë shaka, ma, bëjmë shaka. Bëjmë shaka. Bëjmë shaka. Bëjmë shaka, nuk po bëjmë gjë. Visjan shunat janë duke shtyrë kohën. A je mirë, je mirë. Po plak. Jo, jam keq. Albano, e? Plak, cunë më të fortë se ky s'ka universë, mërë plak. Êshtë e vërtet, është e vërtet. Ma kishin ndjek dhe mu makinë 28.000 euro që i kanë ndjek tije. Mu kishin ik menja, mërë plak. Kur e kanë ndjekë, plak? E? Kur e kanë ndjekë, plak? Sikë, kur? Plak, që parë, mërë? Kur e rdo, unë ishte shkru, plak. Dolje dhe në lajme, a i shef lajme tje, për jo? Po talë trabin dje. Shia, shef sa Si ka ndjek, se e peti edhe s'bona si gjotu, e peti makinën du djek. Qa t'i bëjme ishe djek, be? Ore, stop ti mos dhëryti, pa beto që ma ka ndjek. A ke fort kuka, mo? Kam. Po pra. Saj për kokë plakës? Ishe djek kur ke parkimi, mor, shpirt. Po për kokë plakës, po, mor. O bane, o bane. Kuse dojti, mor? O bane, nuk... Kuse...
Abash. Dojim ta mamë. Ej, po si tu ta mos ta trapin. Edhe herë, o Lale, pse boni sikur smerni vesh? Un thash se po boni kështu për të kalu hallet. Është djeg vërtet makina timon. Po pse prandaj bona un si debil kote? Un thash se ishte cikleta ime. Bona si idiot tu. Mos u mërzit më. Po, mos u mërzit më. Plak, fal. Mos u mërzit më. Fal plak se makina. Kush makina ta ka të zgjedh? Ndoj makina. Po plak. Ndoj makina. Mu më vjen shumë keq plak që se janë gjona tronda dhe për Julin, që sillet shumë i qesh kështu i kalon gruaja mas 10 vitesh plak allalli qoft. Robi i fort si ky. Sot i mam. Ka lën gruaja Julin. Fçi, e lanë emision live, më këu ta po ti veturën bani live. Turi, ha le Julin, pa pep. O Vicjan. Unë paskam ditë gëzimi, më po ky që ka vdek makinën. Ky ti ka vdek, ka vdek makina mo. Po unë kisha mbyllë grua mbrenda makinë duke të. E po pas këtë ti gjithë ditë gëzimi. Qa futime. Shiko, Visjan, se po tallim trapin me ty, plako, për zotin. Shiko. Për zotin. Për zotin. Po tallim, më kam shumë seriosisht. Po, Visjan. Unë ju kuptoj, jeni të smurë. Ma dojnë vërdet makina, e më këndon një këmë të mamë, të shisi dërta që po tallesh. Më merë qik me të mirë. Knoj që ka dhe atë pushrën, edhe jërë pushrën. Hajde dhe jërë pushrën. Pushrën, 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 pushrën. Dilet. Ata le me kaqë, mërë. Jo, mërë, jo. Zotrinë dhe zotrinë, publicitetë i kemi pas.